Ne jemi politikë, jemi politikë, politikane, karierës tashmë dhe çështjet janë politike në parlament. Sigurisht janë kushtetuese për atë që i përket. Këtu ju po fshiheni bazë gishtit në mënyrën më të tmerrshme, jo ju, po gjithë majoranca. Kryeministri për fat të keq ka kthyr parlamentin në një tualet të majorancës. Mua më vjen keq se e thoni këtë. Jo, ne jo, duhet të thënë gjëra, sepse nuk ka bërë vaki, nuk ka ndodhur. Dhe nuk ju të rrezik mendjen. Në 30 vite s'ka bërë. Sirja e rrugës që është marrë nga rrugët dhe ka ardhur në kuvendin e Shqipërisë. 30 vite. Kjo duhet të të rishon shumë. 30 vite zonja Filen, nuk ka. Dhe kjo duhet të denoncohet. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Ne unë kam ndjekur parlamentin hershëm, domethënë diku te 98-a, domethënë duke qenë reporter në parlament për shumë vite. Dhe nuk ka bërë vaki në 30 vite që të rrëzohen 8 komisione en bloc, nuk ka bërë vaki që kryeministri të delegoj interpelanca, mos të përgjigjet interpelancave, që ministrat mos të vinë në komisione. Aty ka pasur të paktën parlamenti shqiptar ka ruajtur minimumin e funksionimit demokratik të këtij vendi. Kurse tani, jo atë që thash, por tani ju po i mbyllni të drejtën opozitës, po ishni transparentë, po i mohoni asaj një kontrol minimal. E di pse vjen? Vjen nga komisioni inceneratorëve, ku të gjithë ata që dolën atje dolën zbuluar. Dhe janë sot në SPAK. Kaq shumë po thoni se e ka tmerruar majorancën e komisionit të morë inceneratorëve. Janë SPAK të gjithë. Zoti Dumani, ka fol Zoti Dumani, jo. Ka fol një orë për mbajtjen e raporteve. Në çështë kanë Zoti Dumani, atë komisionin e morë, e di shumë mirë për mbajtjen e të dy raporteve dhe të raportit tonë dhe të raportit të opozitës. Zoti Dumani tha, nuk ka përfundimet e atij komisioni, nuk ka qenë shumë të vështirë për përfundimet e atij komisioni që të çonte në zbulimin e atyre të dhënave që ka pasur në dispozicion prokuroria dhe ne kemi pasur rast të shohim këtë paktisje të paktën në dy momente, kur kërkua i që imunitetin për deputetin për Alçi, dhe kur kërkua dhe isha e imunitetit për ish zëvëndës kryeministre. Në të dyja rastet, ne kemi lexuar materialin që ka sjellur prokuroria dhe provat që ata referojnë, ose më saktë të dhënat që ata referojnë, gjithë baza dokumentare, por ka bazën e të cilës dhe janë identifikuar shkelje, nuk kanë gjithë ato që kemi pasur drejtësia ne në administrimin natyrisht me bazën e cilave kemi bërë përfundimin. Është një asistencë dhe kontribut që ne ka pranuar dhe vetë drejtësia. Besoj e keni dëgjuar zotin Dumani, i cili e ka njohur të kontribut që vjen nga këto dosje asistuese, po themi të opozitës. Minimalisht indicie për ato që ka pasur apo jo opinione. Ligji nuk i shndron raportet e komisioneve vetëmore, cila do që po, besoj këtu nuk është qëllimi i komisioneve vetëmore. Nuk janë prova. Është llogaritë e një transparencë. Qëllimi i komisioneve vetëmore.